Po jemi tani së bashku për zhvilluar dhe bisedën e fundit të kësaj dite dhe si shikoni bashkë me ne në studio është zonja Elira Gjoni, pedagoge e komunikimit. Mirëmëngjes Elira. Mirëmëngjes. Dhe për të folur në fakt një temë për cilën ti e di që e ke shumë për zemër, është folur shumë gjatë muajit tetor në fakt, duke qenë se është muaji i ndërgjegjësimit ndaj kancerit të gjirit, për të tërhequr vëmendjen ndaj gratë, natyrisht të bëjnë kujdes për veten në mënyrë që të parandalojnë atë që ndoshta më vonë mund të jetë shumë e vështirë për ta parandaluar. Por më trego pak, cila është qasja jote në lidhje me këtë temë? Besoj që çdo mones Aulona është e pafalshme. Nuk të fal, jesë nuk e fal ti vonesën, por nuk të fal ajo ty. Kështu që më vjen mirë që pak nga pak e filloi që të dali frika e grave, se pengesa më e madhe që gratë shqiptare të shkojnë të vizitojnë për çudinë tonë të madhe është frika. Frika se mos zbulon ai skaneri apo ajo e kjo gjirit se mund të ketë një diçka. Më vjen shumë mirë që kjo frikë ka filluar që të kapërcet pak nga pak edhe gratë po e marrin guximin, se imagjino kemi arritur në fazën që themi është guxim të shkosh të kontrollohesh. Dhe sa më shpejt ikën kjo frika dhe ti e merr guximin për të shkuar në vendet ku bëhet kontrolli i rutinë i gjirit, aq më të shumta janë mundësitë që të mos shkohet vonë dhe të mos ndodhin tragjedira siç ka ndodhur deri tani që për hir të kësaj frike, gratë vonohen e vonohen dhe pastaj kur shkojnë është aq i avancuar sa është vonë natyrisht. Atëherë ku ka pak stres. Kështu që jam për heqjen e frikës, që është pengesa më e madhe, frika e parandjenja, jo më gjën gjë, jo s'më gjën gjë, që të mos të gjej gjë, mos ki frikë, më mirë shkoj dhe bëj atë ekun e hershme të gjirit përpara se sa të jetë e avancuar. Ke shumë të drejtë. Në fakt, Blendi, unë do doja edhe ndërhyrjen tënde, sepse duket sikur kjo është temë që prek vetëm gratë dhe si thua, një temë që ngelet brenda këtyre kornizave, por që cila është qasja e një burri në lidhje me këtë temë? Ti çfarë ke diçka për të thënë në lidhje me të? Po kam humbur mamin ndaj kancerit të gjirit, kështu që kam pafund për të thënë për të nëse do të ndaleshim ashtu, e njëjta gjë është edhe me Edlirën edhe ne kemi histori personale, janë histori personale kemi humbur njeriu tonë më të dashur për shkak të kancerit të gjirit dhe është një vuajtje e cila mbetet me ne gjithmonë, nuk largohet asnjëherë, edhe është një realitet i cili është për ditë atje. Edhe kur ti di se kjo mund të ishte shmangur, se këto zonja këto gra mund të ishin akoma me ne, mund të ishin pjesë e jetës tonë edhe sot. Natyrisht që të vjen deri natë, dhe natyrisht që ndihesh keq edhe që ndjen një nevojë pastaj për dalë dhe për të thënë vazhdimisht që shiko, kontrollohuni në kohë, shiheni veten në kohë, mos i injoroni ato shenja, ju e njihni trupin tuaj edhe një diçka e vogël kur ndryshon në gjirin është një shenjë që fatmirisht qoftë pas gjë, po është mirë të kontrollohet, është mirë që të shihet nga një mjek sepse paktën ky ka qenë rasti ynë, një neglizhencë e vogël bëri që gjërat janë ato që janë sot dhe ajo na mungon shumë. Është e vërtetë Aulona, doja të shtoja në këtë kushtim që çfarë ka ndodhur me nëna tona. Duke u munduar që është një diçka që nuk më gjen gjë mua, inshallah kalon, nuk do ta besoj që po më ndodh. Me këtë lloj mendimi e kanë lënë që gjëja ka ecur përpara. Por ajo është punë ditësh dhe në fakt unë këto ditë në tetor, përderisa jam kaq shumë aktive, kam takuar disa gra që për shkak të sensibilizimit kaq të lartë që po bëhet vitet e fundit, kanë thënë po të shkojmë ta bëjmë edhe ne një herë ose dhe u thon vajzat e tyre, vajzat janë ato që më shumë i nxisin nënat. Hajde ta bëjmë bashkë kontrollin, shkojmë ta bëjmë bashkë kontrollin. Dhe kam ndeshur gra, më ka bërë shumë përshtypje që në kontrollet rutinë, ato nuk e kanë ditur, as në trupin e vet nuk kanë gjetur asgjë, dhe ju është gjetur pikë e vogël ose shenjat e para të tumorit të gjirit. Dhe tani këto kurohen aq kollaj dhe aq shpejt sa zonjat janë, sigurisht që ushtohet një diçka gjithë jetën e tyre, ato do të marrin një kokër ose një diçka, por është larg nga historia e nënës Blendit dhe nënës time, që i kanë lënë gjërat shumë të avancuara, dhe kur shkon te mjeku pastaj është aq vonë, sa shpresa nuk të zgjidh më gjë. Shpresa nëna e shumë e bukur e Blendit dhe shumë e mirë, por shpresa e grave, fiket, ku shkon atë pikën që ti lë që të avancoj se ke frikë të thuash. Shumë e drejtë. Lajni po Elira. Me që po flasim për gratë e bukura, doja që të dalesh atë sepse mami i Elira që më shërbeni ishte. E di kam parë foto të Elira ka publikuar në Facebook dhe vërtet ka qenë një grua shumë e bukur dhe meqense kam në dorë edhe librin që ti ke shkruar, prej këtej e ke marr frymëzimin Elira që ke shkruar këtë libër? Jeta është nën. Po, Libri Roz i mamit tim, është më dukej sikur ishte një, nuk e di nëse është diçka që e kanë vajzat apo pse ndot, nuk e kuptoj dot, por
Mua më duke sikur po të mos i shkruaja këto gjërat që kisha kaluar me mamin tim, historinë e saj veçanërisht, vuajtjet e saj që nga momenti i diagnostikimit e deri në humbjen e jetës, që ishte një periudhë shumë e shkurtër. Duhet ta them këtë që për mamin tim ka qenë vuajtja më pak se një vit, për 11 muaj nga ditë e diagnostikimit deri në momentin që ne humbëm, kaq agresiv pra ishte tumori i gjirit, dhe mua më duke sikur duhet patjetër që të shkruaja këto kujtimet me të që të nuk e di, sikur doja t'i thoja gjëra që nuk ja thoja dot atë vitin që ishte smur. Vuajm këtë faktin se po çuditim edhe të tjerët edhe në Itali ku çova mamin u çuditën. Pse nuk i thoshim ne mamit që ti ke këtë sëmundje? Ajo e dinte, ne e dinim, ajo na shikonte që ne qani me dënes, sa që i vinin mjekët. Por nuk e morëm dot kur guximin që ti thoshim hapur as ne asaj dhe as ajo neve. Pavarësisht që mjekët italianë e thoshin edhe mami me atë italishtën e vetë. Kuptonte fjala tumor është e njëjtë në të gjitha gjuhët, nuk kanë apo il cancro, kështu që nuk ishte ndonjë çudi e madhe që mami ta kuptonte se çfarë po ndodhte, ajo shikonte veten e vet, por se si po shkonin gjërat dhe shpresa këtë ne nuk qenim dot guximin që t'ia thonim. Prandaj e shkrova librin për të jetësuar në një farë mënyrë kuptimi kujtimin e saj Aulona. Është një diçka për mua, për familjen time, për vëllezërit dhe motrat e mamit tim, që ju mungon se ishte e madhja. Kështu që ishte një mënyrë që unë ta kem mamin të shkruar e ta lëm brapa në këtë lloj forme. Të kuptoj shumë drejt, duke që është diçka shumë e ndjerë në fakt dhe është diçka personale, por që e bën dhe më të rëndësishme pas edhe mesazhin që je. Por Elira, duhet ngelemi pak sa këtu, sepse ne flasim për kontrollin që duhet jetë në fakt, duhet jetë rutinë për gjithë ne, pa rëndësi ka burra, gra, pra duhet të paktën një herë në vit të bëjmë atë kontrollin, dashje për gratë, pastaj në këtë aspekt duhet kontrollohen më shpesh. Por të kemi parasysh, nëse do të flasim për gratë që jetojnë në qytete të ndryshme dhe të thella të Shqipërisë, nëpër fshatra etj., nuk e kanë parë njëherë derën e ginekologut, nuk kanë shkuar njëherë të bëjnë një vizitë për gjoksin apo për diçka tjetër. Pra, e shikojnë ende tabu këtë pjesë, edhe është ajo që the pak më herët që kanë frikë të mësojnë që mund të kenë diçka të keq, më mirë mos ta di se sa ta di. Pra, cili mund të jetë një mesazh, cila mund të ishte qasja për ti ndërgjegjësuar vërtet, dhe për të thënë që jo, në fakt duhet të shkosh, sepse nuk është turp të shkosh të vizitosh ginekologu apo të vizitosh trupin tënd. Shiko, Lona, unë kam vënë rreth një diçka në udhëtimet e mia kaq të shpeshta në Shqipëri për shkak të punës. Duke qenë se e njoh dinamikën e veçanërisht të grave dhe të vajzave. Puna me kategori të ndryshme, me ato që janë të zgjedhura nëpër këshillet bashkiake të tjera, por më bie rasti që të shikoj edhe gratë të thjeshta. Ajo që kam vënë rreth unë me kënaqësi është që gratë tani janë ndërgjegjësuar pak më tepër për problemet e shëndetit të tyre dhe këtë punën e marrjes së check-up-it ose të bërjes së tij, ofrimit të tij, të paktën e kanë kaluar në përmendje dhe janë ndërgjegjësuar pakës më tepër, shumë herë më shumë se sa më përpara, kur rime më për shembull u diagnostikua vite më përpara apo edhe më thonë 3-4 vitet e fundit gratë kur janë ndërgjegjësuar që duhet të kontrollojnë pak më shpesh. Jo për gjirin, kjo është çudia. Domethënë, bëhet gjithë ky sensibilizim për të diagnostikuar ose për të kontrolluar për gjirin, ato duan të kontrollojnë tensionin e lartë, këmbën, variçet, se tani ditë problematika të kryesore, që duhet bërë gjithmonë. Të cilat kanë probleme gratë shqiptare. Por e mira është që përderisa i marrin mundimin që nga këto zonat rurale që ti themi të drejtë, zbresin në qytet për ta bërë atë check-upin, se për këtë zbresin në një herë në vitë duan check-upin, të kontrollohen. Për kontroll, përjashtojnë gjirin, mua kjo më çudit shumë, domethënë, shkojnë janë gati të shkojnë poliklinika, lëvizëse ose jo, aty ku bëhet check-up i falas, dhe nuk e përfshin veten, domethënë nuk i kanë në listë që përveç këmbëve, zemrës e veshëve, tensionit, është edhe kjo gjë shumë e rëndësishme që duhet të kontrollohet. Po në mamografin pra. Po pra. Në fakt duhet ta themi këtë pra që duhet bërë, edhe duhet bërë sepse është ndryshimi midis jetës dhe vdekjes. Është ndryshimi midis një jete që do të vazhdojë shumë e gjatë, do të arrini atë moshë që mund të arrini dhe nuk do të vdisni nga kjo gjë, madje do ta keni kontrollë do bëhet një gjë shumë e lehtë ose do të jetë një variant tjetër ku do të vështirësohet jeta juaj e familjeve tuaja, do të lini fëmijë dhe gjithçka tjetër pra ai skenari ogurzi po themi. Por nëse shkon dhe e bën të kontroll ke një shans shumë të madh edhe qofshin edhe të reja gratë tani sepse është kjo që duhet të shkojmë 50 vjeç, jo, kjo fillon më herët se kaq. Edhe duhet bër pjesë e rutinës siç lajm dhëmbët, siç bëjmë ato gjërat e bukurisë, të kujdesit për vetes, duhet e këmbët e variçet, çka thotë Elvira, duhet patjetër bër edhe mamografia, shumë e rëndësishme, e ne jemi dëshmitar të kësaj, se sa e rëndësishme është. Dashëm edhe përpastaj në këtë periudhë që po flitet shumë për koronavirusin dhe për pasojat që sjell, kemi harruar në fakt që të kujdesemi edhe për gjërat tjera që vërtet sjellin shumë pasoja dhe duhet të rrequr vëmendja dhe prandaj
Ky besoj se është momenti i dur për të tërhequr vëmendjen për sa takon dhe kancerit të gjirit apo jo Elira. Sigurisht është një moment që duhet ta shfrytëzojmë dhe të gjejmë mënyra të reja, të buta, të qeta që mund t'i afrohemi për të folur pa tabu. Të mos kemi frikë. Unë kam arritur në përfundimin që frika është ajo që i vret gratë shqiptare. Frika se mos gjejnë gjë. Nëse është një diçka do ta gjejnë, më mirë ta gjejnë herët sesa vonë. Kështu që kjo ideja e frikës që shkosh po sikur të gjejnë gjë duhet anashkaluar. Edhe një diçka tjetër se si mund të përafrohet ose për të qaset kjo e gjitha kjo gjë. Në një moment shumë personal dhe intim dje, ambasadorja e Suedisë në Shqipëri ftoi një grup grash që kanë luftuar ose që janë duke luftuar tumorin e gjirit ose që kanë histori personale, me dystyra pata fatin që ti isha. Po? Dhe më bëri shumë përshtypje mjedisi shumë i qet në të cilin ishte krijuar dhe u bë si një grup, le ta themi terapeutik, që mua më pëlqeu shumë dhe është një diçka që në fakt në tek ne mungon. Pavarësisht se tek onkologjiku mund të thuhet që është krijuar një dhomë që nuk mushet asnjëherë, por nuk ka nevojë që të jetë një dhomë spitali. Unë mendoj që është momenti i duhur që të krijojnë këto hapat për të bërë grupe të vogla bashkëbisedimi sikundër i pash aty ku ushtruaj me mon Itali, aty e kanë parë dhe kanë përjetuar që së bashku me të smurt merren me familjarët, veçanërisht vajzat që janë më të rrezikuara dhe më të ekspozuara dhe krijojnë këto grupet e bashkëbisedimit ku ti heq frikën, heq traumën, flet me ata që kanë kaluar eksperienca të ngjashme, informohesh, pa që e nevojshme që të shkosh gjithmonë në Google dhe këto gjëra ne përderisa shkojmë në kafe pse të mos krijojmë. Le të themi të njëjtin e parë të çdo muaji do takohemi në secilin prej qyteteve se tumori i gjirit është i përhapur edhe në qytetet e vogla, ato vinë në Tiranë vetëm për të bërë kurën, po kur shkojnë mbrapsht atje, përballen me të tjera gjëra, sikur të krijoheshin këto gjërat e vogla, këto grupet e ngushta ku njeriu flet sa mirë do të ishte. Shumë drejt. Është ide shumë e mirë dhe kjo do ta leconte pak atë peshën e rëndë të ambienteve të spitalit apo jo ku trembemi të gjithë, dashje për pastaj ku flasim për sëmundje të tilla. Mirë, jemi në fund, unë vërtet ju falenderoj të dyve që solët të dëshmi shumë personale. Faleminderit. Olona, për me që e prekëm të teme, Elira e preku pak edhe ti tani në këtë mbyllje, por është rëndësishme, se kjo është një gjë tjetër që ne kemi bërë re, midis mënyrës se si kurohet kjo sëmundje jashtë vendit dhe brenda vendit. Edhe natyrisht janë bërë ndryshime dhe gjërat kanë ardhur duke u përmirësuar, por ka nevojë për më shumë, sepse kjo është një sëmundje e cila nuk prek vetëm gruan që e ka, prek gjithë familjen e saj. Të gjithë vuajnë atje bashkëshorti, fëmijët, patjetër prindrit e një gruaje dhe mënyra e trajtimit në Shqipëri, sidomos në vite, në të shkuarën spikaste për një farë egërsie, që ta thoshin bam bam, shko, futu, bëje, hiqe dhe kjo të cmerronte dhe të bëje që të mos shkoje. Pra kjo vide si pasojë e kësaj. Ndërsa jashtë ka një trajtim shumë. Pra, është dhe psikologu pjesë e ciklit, është kirurgu, është onkologu, është pra bëhet në grup edhe këto grupet që thotë Elira, pra pacienti ndjen veten më të sigurt, më të mirë, thonë që ti nuk do të vdesësh. Gjaja e parë që thonë është ti nuk do të vdesësh. Nga kjo, ne do ta kurojmë këtë gjë bashkë, dhe ajo bën gjithë ndryshimin në mënyrën se si ti qasesh në sëmundje, ndërsa ndonjëherë ta kanë thënë fjalën e fundit të parën edhe kjo është zgjatë. Shumë e drejtë. Po përpara se të shkojmë tek ju le të kujtojmë që e rëndësishme është të vizitohemi shpesh, shkojmë tek mjeku, bëjmë kontrollet. Kjo është e rëndësishme dhe pastaj për ta patur shumë larg këtë skenar që asnjë grua nuk do donte që ta përjetonte. Elira Blendi, vërtet shumë faleminderit. Elira, faleminderit për gjithë këtë mënyrë të veçantë që dhe sensibilizimin që bëre në programin ton. Je gjithmonë si prer e mirëpritur për sa herë që të kesh dëshirë edhe jo vetëm për këtë, por edhe për temat tjera të tjera. Ne kemi qenë në Amerikë së shpejti, ëh. Po. Duam të kemi të martën e të mërkurën, sepse ti je ajo që një e zotit John McCain, apo King apo apo. Shumë mirë, kështu që publikisht e ke pesën bëu gati. Faleminderit Elira, kënaqësi si gjithmonë. Faleminderit.